Mr. Wilson, thank you for accepting our invitation. Zoti Wilson, ju falenderoj që pranuat ftesën tonë për të folur për televizionin News 24. Jemi të kënaqur që ju kemi sot. To have you here. Thank you. Faleminderit Aurora. Është një kënaqësi që jam këtu me ju dhe me publikun shqiptar. Well, our Prime Minister Edi Rama. Kryeministri ynë Edi Rama u zotua përpara samitit të NATO-s në qershor të këtij viti se Shqipëria do të strehonte refugjatët afgan. Më vonë Rama përmendi se kërkesa kishte ardhur nga 2 organizata të shoqërisë civile në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A ishte njëra prej tyre organizata juaj? Yes, Aurora. I'm the President and CEO of the National Endowment for Democracy. And so first of all, you're right. Po, Aurora. Unë jam presidenti dhe drejtori i National Endowment Democracy. Pra, pikë së pari ke të drejtë. Kryeministri Rama ishte në pararoj krahasuar me vende të tjera, udhëheqës të tjerë, duke pasur si të thuash largpamësinë strategjike për të kuptuar që do të ndodhte kjo lloj katastrofe, që do ta bënte të nevojshme që të gjendej një mënyrë strehimi për shumë nga partnerët tanë afganë. But also, I think the political leadership, dexterity and generosity. Ai tregoi largpamësinë që duhej për ta parashikuar këtë nevojë. Por mendoj që tregoi po ashtu edhe leadershipin politik, aftësinë dhe bujarinë që duhej për ta vendosur Shqipërinë në një pozicion ku do të kishte mundësinë të mirëpriste partnerët tanë afganë. Me sa di unë, NED ishte një nga organizatat që kontaktuan kryeministrin. Unë kam pasur mundësinë të punoj me të edhe më parë, dhe kam një histori të gjatë përfshirje me Shqipërinë dhe kur pam se çfarë po ndodhte në Kabul, e kontaktova kryeministrin mjaft herët dhe ai pa humbur kohë pranoi të mirëpriste partnerët afganë të NED në Shqipëri. Actually, Albania. Në fakt, Shqipëria ishte një nga vendet e para që u vetë ofrua për të strehuar refugjatët afgan. Shumë vende të tjera europiane refuzuan t'i strehojnë ata. Madje edhe shtetet të mëdha e të pasura kanë pranuar të presin më pak refugjatë afgan se sa Shqipëria. Çfarë mendimi keni në lidhje me këtë? To be honest, Aurora, it's why I'm here in Tirana. I've come to say thank you to the. Që të jemi sinqert, kjo është arsyeja pse ndodhem në Tiranë. Kam ardhur për të falendëruar popullin shqiptar. Mendoj që është diçka e jashtëzakonshme ajo që ka bërë ky vend. Mikpritja dhe bujaria që ka treguar duke mirëpritur afganët në nevojë. Shumë prej këtyre afganëve kanë qenë drejtuesit më të spikatur të shoqërisë civile apo gazetarë nga më të suksesshmit. Ata kanë qenë partnerë të jashtëzakonshëm të Shqipërisë, të SBA-s dhe të koalicionit në Afganistan. In Afghanistan. And you're right that Albania. Dhe po, ke të drejtë që Shqipëria, më shumë dhe më parë se çdo vend tjetër, veproi në kohë, në mënyrë vendimtare dhe me një ndjenjë mikpritje të jashtëzakonshme. Pata mundësinë të vizitoj komunitetin afgan në Lezhë dhe Shëngjin, aty ku jam vendosur dhe jam shumë i frymëzuar nga mikpritja shqiptare. Prandaj realisht jam këtu për t'i thënë faleminderit popullit shqiptar. Albanian hospitality, and I really am here in Albania to say thank you to the Albanian people. There have been some unofficial voices opposing. Ka disa zëra jo zyrtar që kundërshtojnë evakuimin e refugjatëve afgan në Shqipëri. Thonë se ne jemi një vend i vogël e i varfër dhe se nuk duam të importojmë problemet e tyre. Çfarë do thonit këtyre zërave? Well, I think you're right that this has actually been a remarkably small. Mendoj se ke të drejtë, që ka pasur një opozitë jashtëzakonisht të papërfillshme. Më ka bërë shumë përshtypje që në të gjithë shoqërinë shqiptare, në të gjithë politikën shqiptare, mesazhi që ka dominuar ka qenë mesazhi mikpritjes dhe bujarisë, dhe kjo është diçka vërtet frymëzuese. Si një qytetar amerikan që kam qenë i përfshirë në ndërtimin e aleancës mes Shqipërisë dhe SBA-s, kur shoh se si Shqipëria dhe shqiptarët në të gjithë spektrin politik janë kaq mbështetës ndaj SBA-s, duke mbështetur këta afganë në një moment kaq të vështirë, ndihem vërtet krenar. Por do të ketë gjithmonë kritik, do të ketë skeptik. Por mendoj që është e jashtëzakonshme që ata janë një minorancë e papërfillshme, ndërkohë që shumica dërmuese e shqiptarëve kanë qenë mikpritës. Duhet të thënë po ashtu që këta janë qytetarë afganë që nuk krijojnë ato sfida të sigurisë që krijojnë zakonisht komunitetet e refugjatëve. Këta janë në shumë mënyra elita e Afganistanit. Kanë qenë lider të spikatur të shoqërisë civile dhe medias. Kam pasur mundësinë të kaloj kohë me ta gjatë qëndrimit tim këtu. Karriera e tyre, kontributi i tyre, profesionalizmi i tyre janë të jashtëzakonshëm dhe padyshim që është një komunitet refugjatësh që ka sfidat e tij, por nuk është një komunitet që sjell me vete rreziqe serioze në aspektin e sigurisë. But this is not exactly a high-risk security community that's here in Albania.
2,400 Afghan refugees have 2.400 refugjat afgan janë tashmë në vend, presin të tjerë të vinë. Ata strehojnë në resorte luksozë në Bregdetin e Shëngjinit. Organizata juaj ka ndihmuar evakuimin e 288 afganëve në Shqipëri. Si vendosët të përfshiheshit dhe t'i ndihmonit nga regjimi i talibanëve? to step in and help them from Taliban's regime. You're right, Aurora. We've evacuated over 860 Afghans, 288 who are here in Albania. Këtë drejt, nga 860 afgan që kemi evakuar, 288 janë në Shqipëri. Të gjithë këta afgan kanë pasur një lidhje me NED dhe SBA. Pra në radhë të parë, këta janë afgan që kanë punuar për institucionet tona kryesore, IRI, CIPE, që janë pjesë e familjes së NED, ose kanë qenë partnerët tanë të drejt për drejt apo përfitues të projekteve tona në Afganistan. So we knew who they were. We had already done security vetting on them. Pra ne e dinim këpo sillnin. I kishim bërë paraprakisht kontrollet e sigurisë dhe menduam që në kohën e një krize dhe të një katastrofe që po ndodhte përpara syve tanë, dhe që pjesa më e madhe e njerëzve nuk arritën ta parashikonin, ne kishim detyrimin moral të qëndronim në krah të partnerëve tanë, të atyre që kishin punuar me ne për vite e vite me radhë në Afganistan, pra të mos largoheshim e të mos i braktisnim. Këta afgan e zhvilluan një pjesë të madhe të punës së tyre me mbështetje financiare të taksapaguesve amerikanë. Pra lidhja mes tyre dhe SBA-s nëpërmjet NED është e fortë. Ne i njohim, ne kemi bashkëpunuar me ta dhe ndjejmë detyrimin moral të mos i braktisim në një ambient aq të rrezikshëm saqë ishte ai i kontrolluar nga talibanët. And we felt a real moral obligation to not leave them in a very risky environment as the Taliban took control. Sa i vështirë dhe kompleks ishte operacioni i shpëtimit i gjatë kësaj vere në Afganistan? It was extraordinarily difficult, extraordinarily complex. Ishte jashtëzakonisht i vështirë dhe shumë kompleks. NED është fondacion, ne japim grante në mbar botën. Nuk kemi organizatë që merret me operacione evakuimi për refugjat. Normalisht, nuk bëjmë evakuime, dhe kjo nuk është as pak normale për ne. Por ne e mobilizuam komunitetin ton, mobilizuam institucionet tona dhe krijuam një korridor. I menaxhuam autokolonat në rrugë toksore në Kabul përmes partnerëve tanë lokal. Negociuam me qeverinë e Katarit për të na ndihmuar të kalonin përmes post-bllokëve të talibanëve. Ndërtuam një marrëdhënie koordinimi me Komandën Qendrore Amerikane dhe Ushtrinë Amerikane në Kabul, në mënyrë që të koordinonim lëvizjet tona në bashkëpunim të ngushtë me Departamentin e Shtetit. We had the partnership of the Albanian government, the North Macedonian government, the Georgian. Kishim partneritete me qeverinë shqiptare të Maqedonisë së Veriut dhe Gjeorgjisë, gjë që na jepte besim që mund të identifikonim dhe evakuonim njerëzit tanë në vende të treta. Pra ishte një operacion kompleks dhe i vështirë. Madje edhe gjatë asaj kohe, një nga autokolonat tona u ndalua prej talibanëve, dhe kjo është arsyeja pse ne vazhduam evakuimet edhe pas 31 gushtit, në bashkëpunim me qeverinë amerikane, atë të Katarit dhe padyshim në partneritet me qeverinë shqiptare. With the US government, in partnership with the Qatari government, and obviously in partnership with the Albanian government. Well, you mentioned it. E përmendët më herët, por mbi kriteret që përzgjodhet këta njerëz për t'i shpëtuar. So sure, exactly. So first of all, these were people that we know because they were either working for the core institutes that are part of the NED family, IRI and SIPE. Ke shumë të drejtë. Shqetësimi kryesor i komunitetit afgan këtu, edhe pse janë shumë mirënjohës për mikpritjen, është që ata duan të jenë të sigurt për të ardhmen e tyre, ku do të shkojnë. Dhe po, si NED, ne kemi marrë një angazhim përpara qeverisë shqiptare që ne do t'i mbështesim këta afgan që kemi sjellë këtu, derisa të zhvendosen që këtu. Dhe po punojmë shumë fort me qeverinë e SBA-s për të përshpejtuar këtë proces dhe për punimin e këtyre rasteve. And the truth is that since the Taliban took over, they showed up at some of the offices of our partners. They confiscated the equipment. Kjo është arsyeja përse keni parë këtu përfaqësues të Kongresit apo drejtues të administratës së Kongresit që kanë ardhur në Shqipëri për të takuar komunitetin afgan. Ky komunitet gëzon një mbështetje të madhe politike në Amerikë. Ne nuk duam që të abuzojmë me mikpritjen e Shqipërisë, por afatet nuk janë në dorën tonë. Ky është një proces i kontrolluar nga qeveria amerikane, konkretisht nga Departamenti i Sigurisë. Ka disa rrugë. Ne kemi autoritetin ligjor për t'ia referuar të gjitha këto rastet programit amerikan për mbështetjen e refugjatëve. Kemi një proces të quajtur P2 për ata afgan që kualifikohen për viza amerikane, sepse kanë punuar për organizata me financim të drejtë për drejtë nga SBA. Pra, kemi nisur një proces që do të kërkojë shumë kohë.
According to the deal, Albania, Kosovo and North Sipas marrëveshjes, Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia kanë rënë dakord të strehojnë mijëra afgan për të qëndruar përkohësisht tranzit në këto vende, derisa të jenë gati për të udhëtuar në destinacionin e tyre përfundimtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam biseduar me disa afganë në vendin tonë. Shqetësimi kryesor i tyre është se sa do të zgjas procesi i aplikimit. Disa prej tyre besojnë se procesi do të zgjas me vite. Cili është afati kohor që mund të marrë procedura? this process can take. Or you're exactly right that the primary concern of the Afghan community here, even as they're so grateful for the hospitality, Ndoshta, mund të zgjas 18 deri në 20 muaj, por kjo është arsyeja pse ne jemi kaq të vendosur për të gjetur zgjidhje alternative. Ekziston diçka e quajtur humanitarian parole, dhe kjo është ajo për të cilën po punoj me qeverinë, me mbështetje të fortë nga Kongresi, për të parë nëse afganët që janë në Shqipëri kualifikohen për të marrë këtë leje humanitare, duke I përpunuar aplikimet e tyre në një kohë shumë më të shkurtër. It can take 18-24 months, but that's why we are very committed to trying to find an alternative route. There's something called humanitarian parole, and that's what we're working with the US government. Kjo është ajo që po përpiqemi të bëjmë, por s'mund të japim premtime, sepse nuk është në dorën tonë. Njëkohësisht po punojmë edhe me qeverinë kanadeze dhe po eksplorojmë disa opsione të tjera. That's what we're working towards. We can't promise, we can't control that, but that's our goal. At the same time, some of the organizations are also working with the Canadian government, others on other resettlement options as well. Mr. Wilson, you worked for Zoti Wilson, ju keni punuar në përpjekjet humanitare në Ballkan në mes të luftës dhe më pas ju bashkua Departamentit të Shtetit duke ndihmuar në zgjerimin e NATO-s, si dhe në shmangjen e një gjenocidi në Kosovë. A jeni përfshirë në antarësimin e Shqipërisë në NATO? Ndoshta mund të ndani me ne disa momente nga ajo You kohë. can share some memories with us from that time. Aurora, that's one of the reasons I am so proud to be in Albania. I am so proud to have Albania as an ally. Kjo është një nga arsyet pse jam krenar që ndodhem në Shqipëri. Jam shumë krenar që Shqipëria është aleati ynë dhe jam kaq krenar që shqiptarët janë miq kaq të afërt të SBA-s. Ndihemi nderuar që për këtë kam luajtur edhe unë një rol modest. Unë fillova të punoj në Departamentin e Shtetit për Madeleine Albright. Ndihma për të menaxhuar samitin e Washingtonit në 1999, ku filluam procesin e zgjerimit të NATO-s. Por edhe shkuam në luftë për të ndaluar gjenocidin në Kosovë. Kishte një lidhje shumë të drejtë për drejtë me karrierën time. Sepse prej aty, shkova të punoj me Lordin Robertson në selinë e NATO-s si zëvendës shefi shtabit për zgjerimin e NATO, por edhe për Afganistanin. Ndodhesha në Kabul, ditën kur NATO mori komandën e forcës ndërkombëtare të asistencës për sigurinë. Pastaj u ktheva në shtëpinë e bardhë dhe punova për Presidentin Bush. It was a big effort of my own career. I went back to the White House and worked for President Bush. He came here on one of the most remarkable visits of his presidency. Ai erdhi në Shqipëri në një nga vizitat më të jashtëzakonshme të presidencës së tij. Edhe isha me Presidentin Bush, teksa ai nxiti organizimin e samitit të Bukureshtit dhe ftesën për Shqipërinë për t'u antarësuar si një aleat. Isha kaq krenar që ndodhesha në East Room në shtëpinë e bardhë në 2008, kur u nënshkruan protokollet që pranonin Shqipërinë dhe Kroacinë si aleate të NATO. Pra për mua personalisht, kur shoh se si në karrierën time ndihmova për të integruar Shqipërinë si aleate, se si punova në Afganistan, dhe të shoh që të gjitha këto fije bashkohen në momentin që Shqipëria, si një aleat i jashtëzakonshëm I SBA-s, në momentin kur SBA ka një problem dhe ka nevojë për ndihmën për të sistemuar partnerët e tyre, dhe Shqipëria ndodhet aty, në vijën e parë, duke thënë po, do ju ndihmojmë. Është një ndjesi kaq e mirë. Është kaq frymëzuese dhe kjo është arsyeja pse doja të vija vetë për të falendëruar popullin shqiptar. It's just so heartwarming, it's so inspiring, and it's why I wanted to come personally to say thank you to the Albanian people. What is your opinion regarding the democracy in Balkan? Cili është mendimi juaj në lidhje me demokracinë në rajonin e Ballkanit? Në ditët e sotme ka një lloj shqetësimi për rritjen e ndikimit rus në këtë rajon. Keni një koment në lidhje me këto shqetësime? So look, I think the strengthening of our democracies, which is something my own country is working on, it's a constant project, and it's what actually brings us together as free nations in an alliance of free countries. Pra, shikoni, unë mendoj se forcimi I demokracive tona, gjë për të cilën po punon vetë vendi im, është një projekt I vazhdueshëm dhe është ajo që në fakt na bashkon si kombe të lira dhe një aleancë vendesh të lira. Por forcimi I demokracisë son është gjithashtu siguria jonë dhe kjo është ajo që në fakt na bën të fortë dhe na ndihmon të mbrohemi nga ndikimet e jashtme. Pra në National Endowment Democracy,
Unë jam kampion krenar dhe partneri shoqërisë civile dhe medias. Organizata jonë punon për rreth gjithë botës në 100 vende, duke mbështetur shoqërinë civile, duke mbështetur mediat e pavarura, sepse kjo është shtylla se si shoqëritë qëndrojnë të forta dhe të lira. Dhe prandaj jam vërtet krenar që fondi ka qenë në Ballkan, është i përkushtuar për të qenë në Ballkan, dhe ne mund të shikojmë një përpjekje reale se si të forcohet. Ju keni parë këtu në Shqipëri evoluimin e reformës në drejtësi, forcimin e shtetit të së drejtës. To janë gjëra të vazhdueshme që kërkojnë vëmendje dhe kujdes. Dhe kështu jam i shqetësuar për Ballkanin në përgjithësi, sepse dua BE-n këtu. Unë dua Shtetet e Bashkuara këtu. Dua të shoh shoqërinë civile të rritet në rajon. Ne kemi pasur disa sfida, padyshim sfida politike, sfida gjeopolitike. Por këtu shikoj që një vend si Shqipëria, që është në gjendje të tejkaloj pritshmëritë dhe përpiqet të udhëheqë me reformat e veta. Dhe kështu, ky është një projekt i cili është i papërfunduar. Kemi punë për të bërë këtu, dhe ajo fillon me forcimin e demokracisë në vend. Kemi ne lider të fortë në rajonin e Ballkanit, si Gjukanović, Rama apo Vučić? Po, absolutisht. A kemi nevojë për lider të fortë? Ju keni lider të fortë këtu. Shiko, kjo është e bukura e demokracisë, sepse varet. Duhet të kesh cilësinë e leadership, por të duhen edhe institucione, të duhet shoqëria civile, të duhet media. Dhe së bashku ata, luajnë një rol për të mbajtur demokracinë të gjallë dhe të shëndetshme. Mendoj se e kemi parë këtë test stresi në shumë demokraci, duke përfshirë këtu Ballkanin. Dhe mendoj se është një nga gjërat që është vërtet e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë në Evropë, të ardhmen e saj si aleate amerikane dhe të ardhmen e saj si lider në rajon. Është mënyra se si ajo vazhdon të forcohet këtu në këtë vend. A ka regjime specifike në botën e sotme që ne mund t'i konsiderojmë një kërcënim për demokracinë globale? I think we have to understand that we really are facing a great challenge between democracy and autocracy right now. Unë mendoj se ne duhet të kuptojmë se ne tani vërtet po përballemi me një sfidë të madhe midis demokracisë dhe autokracisë. Ajo nxitet para së gjithash nga ngritja e një kine të udhëhequr nga një parti komuniste që po ndihmon vërtet për të sfiduar shumë nga premisat e shoqërisë sonë të lirë. Përkeqësohet në një Rusi që po kërkon të zhbëjë shumë nga përfitimet e periudhës dhe pas luftës së ftohtë. Dhe kjo është pjesërisht arsyeja pse ne duhet të marrim seriozisht demokracinë tonë dhe duhet të ndihmojmë të mbrohemi. Qëndrueshmëria e demokracive tona, teksa tani jemi në një luftë të madhe midis demokracisë dhe autokracisë. Kjo është arsyeja pse liderët kanë përgjegjësinë të tregojnë se demokracia mund të japë rezultate. Është rruga më e mirë për dinjitetin njerëzor, për një ndjenjë prosperiteti dhe sigurie. Dhe ne kemi një përgjegjësi për të luajtur të gjithë rolin tonë, për të treguar se demokracia është mundësia më e mirë për të qeverisur në një mënyrë që mund të japë rezultate për njerëzit, gjë që është duke u testuar dhe duke u sfiduar pikërisht tani nga Kina, në mënyra të ndryshme nga Rusia. Por kjo është gjithashtu arsyeja pse ne duhet ta mbajmë veten përgjegjës dhe të vazhdojmë të punojmë për të forcuar demokracinë tona, ekonominë tona, si pjesë e këtij procesi. Çfarë mund të mësojë një shtet i vogël si Shqipëria nga demokracia amerikane, pavarësisht sfidave të saj? Well, look, one of the beautiful things about my organization E po shikoni, një nga gjërat e bukura të organizatës sime, Endowment for Democracy, është se ne nuk jemi amerikanë që paraqitemi sa për të thënë, ja se si duhet ta drejtoni demokracinë tuaj. Unë mendoj se shumë njerëz e dinë se demokracia jonë në Shtetet e Bashkuara është ndërdikuar dhe e koplevitur dhe funksionon për kulturën dhe vendin tonë. Ne kemi sfidat tona me të cilat po punojmë tani. Por kjo është bukuria. Ne e mbajmë veten përgjegjës. Ne jemi një mekanizëm vetë korrigjues. Ne bëjmë gabime, por mund t'i rregullojmë dhe kjo është fuqia e modelit amerikan. Ne do të bëjmë gabime dhe pastaj njerëzit tanë do të na kërkojnë llogari dhe ne do të dalim më të fortë. Kështu që mendoj se ky është shembull. Shqiptarët duhet ta kuptojnë vetë këtë me mbështetjen tonë se si. Po, ju mund të bëni gabime. Po, mund të ketë sfida. Por si ka një ndjenjë përmirësimi të vazhdueshëm. Dhe mendoj se kjo është me të vërtetë një detyrë që ne të gjithë duhet ta zotërojmë. Dhe kështu ne nuk jemi këtu për t'i thënë Shqipërisë se çfarë të bëjmë, por ne duam të mbështesim shqiptarët në rrugtimin e tyre, të mbështesim shqiptarët që po luftojnë për ta bërë këtë më të fortë, një demokraci më të fortë, një partner më të fortë të Shteteve të Bashkuara dhe Evropës. Zoti Wilson, ishte një kënaqësi e madhe të bisedoja me ju. I just am so grateful to the Albanian people. Dua të them përsëri, unë jam shumë mirënjohës popullit shqiptar, mikpritja, bujaria, ky vend, kjo kulturë. Populli shqiptar është i njohur me vështirësinë. The experience that this population went through, the challenges in a post-communist environment that have been Trauma e periudhës komuniste, përvoja që kaloi ky popull me sfidat në një mjedis post-komunist, i cili kishte qenë me gropa.
Folëm për vitin 1999. Pata një ndikim kaq të madh këtu, që ky vend kaloi një konflikt civil. Kaloi përmes një skeme piramidale, kaloi nëpër sfida të vërteta. Dhe të shohësh këtë vend të hap krahët, të hap shtëpitë e saj për njerëzit në vështirësi në Afganistan, është kaq frymëzuese, është kaq e bukur. Dhe thjesht e bën Amerikën. Më bën krenar që e kemi popullin shqiptar si një aleat kaq të ngushtë të Shteteve të Bashkuara. Ka pak aleat më të afërt, pak njerëz që sjedhin më shumë ngrohtësi dhe bujari për popullin amerikan se sa shqiptarët. Dhe në këtë kohë krize për Shtetet e Bashkuara dhe Afganistanin, jam shumë krenar që kemi popullin shqiptar si partner për të na ndihmuar në kohë vërtet të vështira. Faleminderit. Faleminderit që ndat kohën me ne. Thank you, Aurora.